duhet jonë këpucë për pora, për me mbohë. Jënë konë tigarë o sërke kundra spirotim, në të për pora në kja ona, në kështë i thirë Jemenia. Edhe kundra spirotit kemi pas prej në numrit 27, deri në 26, apo 46, që që kështë përmbohë. Kujtohet qmimi, sa ka qenë qmimi në ashtatë? Ashtë me dinar, ku me dita, se së pej... Se më satë, kur o konë në Markovici, marka o konë një me 7 me 1. Një markë 7 dinar. Bëva ti o konë kja 7 dinar.